prane softi të është për dëlimi, dhe prane tish për blimi shumë të, dhe a i do të shliroje Israelit nga të kitha pa u dhe si të e ti. O Krisht më shire flotë, që kryove njeri unë, me dorën të ndetë pacëruar, dhe që të bëhemi të denjë për të dëgjuar ungjillin e shenjtë, Zotit Perëndis ton, le t'i lutemi. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Kur që si drejt le të dëgjojmë ungjillin e shenjtë, paqe të gjithëve, për shumë më këndimi ungjillit të shenjtë si pas Markut. Se të vëmëre, lavdimë ty, o Zot, lavdimë ty. Edhe si shkoj e shtuna, Maria Magdalini, dhe Maria e me Jakovit, edhe Saloma, blenë era që të vinet a lyhenë. Edhe shumë shpejt në mëngjes, të parën ditë në javës, vinë në varë duke lindur djeli, edhe thoshin në vetën e tyre, cili do të në rëkullis gurin prej derës varri. Edhe kushtin sy, shojnë se gur ishtë rëkullisur, sepse ishte fort i madh. Edhe si hynë në varë panë, një djalosh duke ndejtur në anë të djallë, veshur me rroba të bardha, edhe ata u trembën, dhe ju thot atyre, mos u trembni, kërkoni Jisu Nazaresin, që që kryqëzuar unë gjallë, nuk është këtu, ja vëndi ku e pa në vënë. Po shkoni u thonin zënës dhe tati edhe Pietri, sa ju vete më përpara se ju në Galilejë, dhe atje do të shini, ashtu si kundru pa të thënë dhe juve. Dhe ata duan në shpejt e ikni nga varë, edhe ishin të trembur e abitur, edhe si thanë që asë në njeri, sepse kishin frikë. Nuk është këtu sepse unë gjallë. Kur dhe gjuan këto fjallë të angjëllë, gratë të cilat kishen ardhur për të lyër me vajë, trupin e Jesuit, u lërguan me të shpejt në varri, me frikë dhe me gëzim të madhë, për të dhënë këtë lajmë nxënësve të ti. Por këto fjallë ju dukën atyre si marrëzi, dhe disa prej tyre u abitën dhe të tjerë dyshuan. Përballja me realitetin e gjallës, me varrin e zbrazur, shkaktoi një tronditje të madhe, si për dëshmitarët e para të gjallës, ashtu edhe për apostujt. Sepse para tyre u hap një dimension i papërjetuar më parë. Por Zoti i ngjallur ju shfaq atyre e ju tha: paqe mbi ju. Si edhe gëzoni dhe mos keni frikë. Fjalët e para të Zotit të ngjallur, gëzoni, mos keni frikë, dhe paqe mbi ju, e shndruan frikën e gëzim, habin e qartësi, dhe dyshimin i besim të patundur, të cilat i fuqizuan apostujt për të përhapur lajmin e mirë në të gjithë botën. Po ashtu ndodh me të gjithë njerëzit, që do të përballen seriozisht me dimensionin e ngjalljes,
duke përjetuar atë. Në fillim do të trënditen, por pastaj do të dëgjojmë fjalën e Zotit që na thotë, mos keni frikë, por gëzoni. Fjalë të cilat do të ndryshojnë si ata, ashtu dhe jetën e tyre. Madje dhe jetët e shumë njerëzve të tjerë rreth tyre, sepse kushdo që ndriçohet nga drita e Krishtit, ndriçon edhe të tjerët. Takimi me Zotin e Gjallur do të sjellë gjithmonë një gëzim që nuk mund të shprehet me fjalë. U gëzuan pranë Zënësit kur pan Zotin, dëshmon Shënjani në ungjillin e tij. Përjetimi i Gjallës është një proces që fillon me tronditjen dhe pastaj vazhdon me gëzimin e madh të lajmit më të rëndësishëm të historisë njerëzore, lajmi i cili do të na jap kurajë dhe forcë për të mbajtur kryqin e Krishtit në jetën tonë, i cili është i vetmi çelës që hap derën e ngjalljes. Në këtë kohë të vështira për të gjithë botën, ku konfliktet, padrejtësitë, dëshpërimi dhe pasiguria mbizotërojnë, mbushëllimi i vetëm për të gjithë ne është besimi ynë në ngjalljen e Zotit, me premtime dhe me shpresën e patundur se fetoria finale i përket jo të keqes, por të mirës, jo luftës, por paqes, jo gënjeshtrës, por të vërtetës, dhe sigurisht jo vdekjes, por jetës. Kjo është fitoria që mundi botën, kjo është besimi ynë. Ashtu si Krishti u ngjall prej së vdekurish, me anë të lëvdisë ati, ashtu edhe në të gjithë, jemi thirrur të ecim bashkë me atë në udhën e kryqit dhe në udhën e jetës së përjetshme. Ky është mësimi i qartë i fjalës së Zotit për ne, mbi fuqinë dhe kuptimin e ngjarjeve madhështore dhe të lavdishme të ngjalljes së Krishtit. Ngjallja, siç e quan Shën Athanasi i Madh, është monumenti i gjallë i krishterimit. Ajo është mbarimi i veprës shpëtimtare të Krishtit dhe fillimi i shpëtimit tonë. Prandaj kreptimi i Pashkës është kaq i mbushur me gëzim dhe përhapi dritë mbushëlluese dhe shpresë dhënëse në zemrat dhe në jetën tonë, duke i kënduar me gëzëllim lavde dhe himne Krishtit të ngjallur. Le të gëzojnë qiell, le të gëzojë toka e le të kremtojë festën e gjithë bota, e dukshme dhe padukshme, sepse Krishti u ngjall o gëzimi i përjetshëm, këndojmë në kanonin e Pashkës. Por, për të qenëtjes madhës të këtij triumfi përfundimtar të Krishtit mbi vdekje, me ndihmën e hirit Perëndis, ne duhet që në këtë jetë të fisore të pranojmë dritën që na është dhënë nëpërmjet Krishtit, për të ndriçuar dhe pastruar mendjen dhe zemrën, dhe për të mposhtur në veten tonë çdo vepër të keqe dhe çdo pasion të errësirës. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të shohim dhe përjetojmë thellësisht realitetin e ngjalljes, lumë të pastërit në zemër, sepse ata do të shohin Perëndin, na thot Zoti. Prandaj kisha në ulësinë e saj na para përgatit për të takuar me Zotin e ngjallur me anë të periudhës të gjatë kreshme, meditimi dhe përpjekje trupore dhe shpirtërore për të bashkuar në ngjalljen e tij. Ky përjetim dhe të përhapur kudo, sepse ky është lajmi i mirë dhe ky është predikimi i kishës. Nëse nuk të ishte ngjallja, thotë Shënjan Gojardi, atëherë si mund të ruaj e vërteta e Zotit, kur ka shumë njerëz të keqi lulzojnë dhe ka shumë të mirë vuajnë dhe përfundojnë jetën e tyre me vuajtje. Ku e marrin shpërblimin e drejtë të gjithë këta njerëz nëse nuk ka ngjallje? Prandaj gëzimi dhe drita që mbush shpirtin dhe zemrën e çdo njeriu që beson dhe përjeton ngjalljen nuk mund të qëndrojnë të fshehura, sepse duhet të zbulohen me lavdi veprat e Perëndis, nga thot shkrimi i shenjtë. Madje kjo dritë rritet vetëm duke u bashkëdar ata me të tjerë, për ndryshe ajo do të zbehet dhe përfundimisht do të zhduket. Vetëm duke pasur zellin dhe dëshirën e zjarrit për ta përhapur këtë dritë kudo ku ka errësirë, ne besojmë të vërtetë në ngjalljen e Krishtit dhe në dritën që rrezatohet me ajo, dritë e cila na mbush me paqe, me shpresë dhe me gëzim.
të dashur vëllezër dhe motra, në këtë ditë të shenjtë, dëshiroj të përshëndes të gjithë dhe duke ju uruar, gëzuar dhe për shumë vjet Pashkët. Krishti u ngjall! Krishti u ngjall! Kristos Anesti! Krishti u ngjall! Dhe të ikim për putisë të tia ta që ka në mërin. Kristos Anesti e knetron, Thanaton, Patisa, Kjetise, Kislimati, Noi, Parisat, Dhe për shumë tjetë.